Sot dita ishte goxha e freskët për me diellin që shkëlqente, dhe kjo është më e rëndësishmja. Prandaj vendosëm të përgatisnim waffles, edhe pse fëmijët kishin disa shokë që erdhën për mëngjes. Ne I shërbyem me sheqer pluhur sipër dhe disa të tjera me shurup panje, banane dhe grimca kakao. Kjo është receta bazë, të cilën unë kam vite që e përgatis dhe janë perfekte jo vetëm për mëngjes, por edhe për t'ia dhënë fëmijëve në shkollë me vete apo pas dite kur I hahet në një gjë e mirë. Waffles I kam përgatitur thjesht me 2 kupa miell ose 300 gram miell, 350 ml qumesht të ngrohtë, 2 vezë, rreth 80 gram gjalp të shkrire, 2 luge dhe sheqer, një pako pluhur pjekës dhe pak vanilje. Mos harroni t'i vendosni waffles e sapo pjekur në një letër kuzhine, në këtë mënyrë do të thithin komplet lagështirën dhe nuk do të qullen. Po ju I preferoni waffles? Më shkruani në komente.